Di që ka qenë kritik për çdo proces zgjedhor brenda. Ipseni dhe un me kërkesë të tyre ata na kandiduan për Këshillin Kombëtar. Dakor? Si njerëz që ishim realisht fakt bashkë me disa personazhe si Imami, Haxhi e tjerë, që ishim një kundërshtar Luzim Bashës atje. Dhe ne që ishim kundërshtar Luzim Bashës humbëm. Këta që ishin, ata që mbanin çantën Luzim Bashës fituan Këshillin Kombëtar të Sali Berisha. Kjo është strada ballsi, duhet kjo vetëm parti nuk është, unë se marr vetë pse do të marrim kaq seriozisht, po me qëtë se ka interes publiku, duhet bisedojmë prapë për punët e PD-së pa fund. Në që nëtë, i pëse i lezi është detuar me shkrim, kryetarit partijës demokratike, Zoltë Berisha dhe i thotë, sa vota ka marrë për Këshillin Kombëtar që nuk fitova? A i diti që s'ka marrë akoma si përgjigje ka 2 vjetë? Këta që do dalin bëjt betej me moletor për vote lirë. Nën kryetarit partijës ka thënë që ne kemi manipulu procesin për bashkën 2000 ishë. E ke prapë në kryetarit partijës, sot. Dhe shë që tharë, se në fakt, Zoltë Paloka, u tregua më i ndershmi nga gjithë, dhe unë kam vlerësuar për të deklarat. Se të pak të treguaj sinqert, nuk u bë hipokritë si të atjerët, që kanë futur duart kutit e votimin parti, dhe sot bëjë se u s'ka ndodur asgjë, dhe gjithë fajin nga lënë Luzim Bashës, kur të puni kam për këta. Atëherë, kur ti nuk e koherencë, si kryon besim të elektorati gri? Ure, si kryon besim jetë ata demokratë që nuk votojnë më një? Se ti e di shumë ishin, 104.000 vota vjetë që mori për dhe rezultare, ishin vot që nuk donin Zotin Berisha, që ata votuan vetëm për siglën, nuk e dinë ata që ishte kryetarë Sali Berisha nga tjetër? Pra, kjo opozitë sotshme nuk ka dëshmuar seriozitet, nuk ka dëshmuar kohezion, dhe mbi gjitha nuk ka dëshmuar element që këta i kërkojnë qeverisë të bajë përgjegjësi, dhe të japit llogari. Këta si kanë dhënë llogari askujt sot, nëse kanë bajë përgjegjësi fare sot, pse kanë humbur gjithë bastionat e djathta në veri në 14 maj, Tërpoj, Kukës, Shkodër, Lezh. I humbën të gjitha. Apo, është shumë, është shumë. I humbën të gjithë bastionat e PD-së në veri, humbën Kamzën, humbën Tiranë me 65.000 vota, kanë fituar vetëm 6 bashki. Tani, ti i kërkon Ramës, i ka qeveria, sepse ti ke dështuar me qeverisën. Dhe unë jam shumë dakord, a i duhet ti nga qeveria vitet, duhet ti me votë. Po këta që kanë dështuar në opozitë, po pse fjala dështim me konotacion tjetër në opozitë dhe tjetër në majorancë? Dështimi është i njëti fenomen. Kush dështon, ikën. Jo, ky që dështon qeveri duhet t'ikë, po ta që dështojnë opozitë, ta duhet shpërblehen. Pse? Ku e kam suar të këta? Tani, që ose këta e marrin kurajën dhe talen me ata 2-300.000 votuese, ajto marrin, nuk do marrin më shumë se 300-300 sa vota. Që çdo dështim elektoral të jep një kosto në zjet të arshme nëse ti nuk reflekton. Apo? Se me këta argument u quan ta për të hequr bashën. Në 2021, se u kisha dalë që 2017, në 2019, këta bënë që u skuptojnë atë. A i thanë, do i kërë se kërë umë përzjet, po apo jo? Po, në shumë, në shumë. Po vetë që si kërë umë të. Bë fakt, dhe mbi gjitha, bashën umë me këta për mua, me këta umë. Po këta janë fitusë, pra, pse se, po tha doktori, që ti e fitusë, me gjithë se kërë umë, ti e fitusë. Po e thamë në tjerë, që ti e humbë, sepse kërë umë, ja. Ok, mirë, kulluris të më bërë një kritik në thonjëza që flasim shumë për PD-n. Kur do t'jetë gati alternativa për cilën ne kemi folur dhe biseduar së mërë? Atëre të gjitha procedurat kanë përfunduar, statuti, karta e parimin politike, kanë marrë angazhim, mbi 3.000 persona të cilët do të firmosin, do të angazhohen për ngritjen e partisë, në kontaktuar një nga një të gjithë, nuk për të atëm ditëm, po për shumë pak ditë, dhe sot kishim takim, kishim bedhe tjetër radhës, takim puna, për të dalë dhe për të shkuar të eksjesit, jo me flakët danë, për për shkuar me program politikë, për shkuar me listat hapura, duan apostuan ta, duan apostuan që kështu se ne do t'japim mesaj të herë që njerëzit duhet të zgjedhin deputet të tyre. Dhe këtë herë duhet votuar kush do deputetin e vetë të votoj për ne, kush do deputetin e Berishës të Ramës të votoj për ata. U besoj që njerëzit normal politik të vërë, njerëzit që ka moralitet, njerëzit që ka një minimum intelekti, duhet votojnë për lirim politike, për përfaqësimin politik. Jo të votojnë si sklever për emrat që u hedhë mbi tavolinë, se li Berisha si koqë për të lëpirë. Jo, kjo histori duhet marrë fund. Deputeti arshëm duhet jenë deputet i njerëzve, jo i kryetarëve. Partia Demokratike nuk i përfaqëson më sovraniteti popullor, nuk e përfaqëson më lirinë e zgjedhjes, nuk përfaqëson më përfaqësimin politik. Mirë, më sa duket,
ka një tjetër problem lidhje me kulurin, nuk që nga dita me mirë për internetin. Sot nuk e kuptojmë këtë problematik, nuk e di nëse e kemi sërish në komunikim drejt për drejt, apo nëse duhet presim dhe pak sa për të ristartojmë lidhjen direkte. Në minutat e fundit të bisedës me kulurin, diskutuam se i takon protestës, opozitës, pasojave dhe ndikimit që ajo mund të sjellë në radhët e elektoratit, por gjithashtu edhe mundësit për një alternativë të re opozitare, cila është premtuar në fakt prej një grupimi që zotohet se do të ketë në fakt një qasje ndryshe në raport me elektoratin, por gjithashtu edhe me vetë antarët e partisë. Kulluri, dhe një pyetje të fundit, zoti Basha është i përjashtuar zyrtarisht nga ky projekt, i përjashtuar me dëshirën ose pa dëshirën e ti? Zoti Basha, e kam sërur dhe tjetër, e ka pasur të gjithë mundësinë për të vazhduar bashkë me ne një rutinë politike që kishte nisur para 3 vjetësh, ku unë kam nisur dhe më shpejt se ta për në agendën politike, luftë që kam bërë në parti për debate, për demokracie, për një profil qartë të tjatë partisë, po dhe bashkë zgjodhi të presi dhe një vëndë gjykatave që më zjasë një vitë, 2 vjetë, 3 vjetë, 5 vjetë, që shtja ti. Nuk e shofë që, në dhe nivel fjallësh, do të shkojnë zjedhe, po nuk e disi të shkojnë kuska një parti politike. Në zjedhe shkojnë në parti politike. Nuk shkojnë në sigla borgë, sepse i bje pasaj që nuk ka të një dalit më atë në Zotë Bejshë. Por ajo që duhet të përfundoj të dashur Gjoj, është që njerëzit duhet votojnë për arsye politike herën tjetër, jo për tifoslef. Më të marrë një gjithë të fundit, që është e decentralizimit. Partia Demokratike ka trathuar një nga kolonat e lirisë politike, që është qeverisa vendore, autonomia vendore. Ka shumë trathi këtu, po të themi dhe mbi gjitha, duhet bijem dhe akord një gjë, që nuk mundet opozita të jetë kunder organeve të drejtësisë. Nuk mund të jetë kunder partnerit strategjik Shqipëri. Si mund të opozita shqiptare, opozita që ka qenë në krye të televizjes antikomuniste në vitin 90 për të zorit që një komunist të jetë në konflikt të drejtë për drejtë me Shtetet Bashkuara dhe Britaninë e Madhe. Me dy demokracitë më të vjetër raport. Me dy kombe që janë sot alatët më të afrë Shqipërisë, interesit kombëtar të orë. Po edhe nga pikpamja demokratike, unë nuk ja lejoj vetës, unë dhe shumë demokratë, që ka ndalë vitin 90 me parullat poshtë komunizme e duan Shqipërisë si gjithë Evropa, të dalë sot dhe të kundërvijen për endimin. Dhe kur, në një moment, dhe kjo është që duhet të ndë, dhe në kamë shtyrin që kjo është një arsye pse ta radikalizojnë, në momentin më të keqë qeverisë në raport me ndërkombëtare, që vetëm dy javë të fundit, kam pasë të ndrimit qartë kundër çështjes Gjashka, hapur fare Bashkimi Evropian dhe Ambasadë Amerikane, raport në fund Departament Shtetit që nxin për korrupsionin qeverin, kundër vënien e kontarëve për komisionin Gjafën, edhe të institucioneve të pavarura që janë ngritur me asistencën dhe vullnetin e fortë të komitetit ndërkombëtar. Apo jo. Kur janë kundërvën hapur ligjit për koncesionet dhe ligjit për investime strategjike, pra hera parë që kjo majorancë ka një përplasje frontale për katër çështje me miqtan perëndimor, pikërisht në moment Sali Berisha vjen si zjat fikse në formë zjarri për të hequr Ramës nga shpatullat vëshësisë që ka në komitetin ndërkombëtar 1 dhe mos harojmë gjë, me gjykatën kushtetuese, me KLG, me KLP, të cilët kanë refuzuar publikisht të marrin pjesë në komisionin që afat dhe gjykatën e lartë, të cilat si pas këtyre i ka kapur regjimi. Po t'i kështë kapur regjimi këto, pëse nuk kundështoni këta komisionin Fatmir Çavës? Apo jo? Se s'pa thema zhete e zakonshme sot. Thjesht po mundohem të vendos pak regull koherence në artikulimin publik. E dyta, kur do dalin me flakadan për të liruar Ben Ameta, taktin nga zili? Kur do dalin me flakadan për Ilir Beqer? Kur do dalin me flakadan për Vëngjurës Dako? Kur do dalin, po pëse nuk dalin ta me flakadan për 3 sekundet bandave Shqipërisë janë kërkirë të arestuar sot ka një kroqati dhe skajt? Pëse nuk protestojnë? Se regjimi po areston banditët? Këta këte i thonë tina vjetë votat dhe bandat, kur drejtësia areston bandat, thot, i bje prap drejtësis. Ku ti kapësh këta, ku ti lësh? Të gjosh marzijat e këtyre që tonë bënda një ditë, ku nështojnë zijen me vetën që ditë. Këta foltoria zijen që ditë me vetën e këtyre. Qa tonë gjesë nuk e thonë darë? Qa tonë drekë se tonë marzijet? Qa tonë marzijet nuk e thonë natën? Qa se tonë natën nuk